Ajo ideja që e thashtë pak më herët, që duket sikur në këtë plani është dhënë më shumë të drejtë Rusisë se Ukrainës. Pse? Në duke që mund të flasim, në ato pika, se ju me drejtë thatë, janë pikat nga ku do nisi diskutimi. Por, të gjithë e dim ambasador, dhe më korrigjoni këtu që kur arrin diçka shkruhet, do s'do paka shumë, le themi, një metër më këtej, një metër më andej do lëviz. Por baza do jetë ajo. Kjo është e vërtet. Kjo me fetjera diçka që vendoset është shumë vështirë për të prishur prapë. Por ajo që është themelore të paktën në pikpamjen e Ukrainës, se në fund të fundit pala e cila ka interesa më të imediate mbi këtë është vetë Ukraina. Po. Edhe Ukraina me të drejtë kërkon atë që është themelore, kërkon që të ketë garanci. Ketë garanci të domosdoshme, garanci të sigurta që ky plan nuk kthehet prapë, lufta nuk rifillon prapë, dhe kufit nuk ndryshohen prapë me forcë. Në këtë pikë, ato janë më afër Bashkimit Evropian plus Anglisë, sesa me Shtetet e Bashkuara, por vlen të theksohet se Shtetet e Bashkuara e kanë lënë të diskutueshme këtë. Pra, që thotë që po, në thelb kjo është ajo që është themelore është nëse kjo paqe është e sigurt që do të jetë afatgjat apo është përsërisja të paqes e bërë atë tash si marrëveshja e Minskut ose të tjera si këto. Pra, kjo është së pari është një nga çështjet kryesore të cilat vetë Ukraina është shumë interesuar, por edhe Europa veçanërisht është shumë interesuar. Europa ka propozuar që si garant i kësaj marrëveshje të hyjë së pari Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa Shtetet e Bashkuara më tepër e kanë lënë hapur këtë punë që si garant mund të hyjnë Shtetet e Bashkuara, Franca, Anglia, Gjermania dhe Britania, me Mbështetjen e Bashkimit Evropian, por pa përgjegjën e NATO-s. Ndërkohë që Ukraina ka kërkuar qartësisht që kjo marrëveshje, këto garanci sigurie të jenë të dhëna nga NATO-ja. Këtë edhe e din mirë që as Rusia s'ka për ta pranuar, pra edhe BE-ja, edhe Shtetet e Bashkuara në një farë mënyrë e kanë shmangur si term. Atë është kërkuar që Rusia e qartë në pikat e saj, kur thotë që për asnjë arsye unë nuk pranoj që të ketë trupat NATO-s në Ukrainë, mbas kësaj fjala, kurse trupat e Bashkimit Evropian, pra në suazën e Bashkimit Evropian, duket sikur ato mund të lëshojnë pe. Pikë tjetër shumë interesante do të thosha është edhe, pra siç e tham, integriteti territorial është tepër i rëndësishëm, por është edhe sa i përket ushtrisë Ukrainë, ushtrisë së ardhme të Ukrainës. Se këtu propozimi i parë ishte i Shtetet e Bashkuara, kishin 600.000 trupa. Vetë Ukraina nuk kërkoi që të mos ketë kufi për këtë punë. Kurse Bashkimi Evropian ka mbajtur që më të moderuar, pra jemi për 800.000 trupa, por këto trupa vetëm në kohë paqe, në kohë lufte, pastaj është tjetër gjë. Edhe kjo ngjitet për të parë, sepse mos antarësimi në NATO padyshim është pika kyçe apo jo? Vijon të qëndrojë, nuk ndryshonet. Ajo antarësimi në NATO është vije kuqe për Rusinë dhe Shtetet e Bashkuara kanë shmangur. Bashkimi Evropian në një farë mënyrë e ka lënë ambigut, po jam i sigurt që kjo pikë nuk do të diskutohet ose më saktë nuk do të pranohet për të diskutuar nga Rusia. Një tjetër gjë interesante është edhe për sa përket energjisë. Mos harrojmë që dy termocentralet më të fuqishme që prodhojnë energji për Ukrainën dhe kanë eksportuar që punë energji, së pari është Zaporizhzhia, së tjetri është në Kherson. Të dyja janë në të zonën që i tham, në zonën ku Ukraina për momentin është aty, por veçanërisht ky termocentrali i madh bërthamor është në kontrollin rus, por me pjesëmarrje të Agjencisë Botërore Atomike. Është kërkuar që ky burim ky burim energjie të shfrytëzohet nga të dyja palët me një marrëveshje të caktuar. Kjo është shumë e rëndësishme për Ukrainën, edhe për diçka tjetër. Nga ana strategjike, qoftë se Rusia e kthen ose merr gjithë pjesën hapësirën e Donbasit dhe Luhanskut, shiko, Rusia del në anën lindore të lumit Dnjepër, që është lumi themelor, që është lumi strategjik i Ukrainës. Në fund është pikërisht ky lum, është kjo rrugë ujore që lidh gjithë atë pjesë të Europës lindore me detin e Zi. Kështu që
për Ukrainësit është jetike që të ketë akses të plot. Pse sa do arritet kjo është për të parë, sepse edhe për rusët duket sikur është një diçka shumë e rëndësishme. Pra, unë besoj që këtë moment që po flasim, ka dhe gjëra tjera të rëndësishme për të diskutuar në fakt këtu, por çfarë shikoj unë të rëndësishme shumë është edhe edhe një sekondë rëndësishme shumë edhe për sa i përket rindërtimit i Ukrainës. Pra, parat nga do vinë. Jo dini që u bën një lloj marrëveshje mes Putinit dhe Trumpit që Putini ishte gati që 100 miliardë të atyre parave ose më saktë aseteve të ngrira në Bashkimin Evropian të përdoreshin, por nga Shtetet e Bashkuara për rindërtimin e Ukrainës, por jo nga Europa. Ndërkohë që Europa ka një pozicion për mua më të drejtë, Europa kërkon që të jenë $200 miliardë aty, pra të jenë si dëm shpërblime për dëmet që ka shkaktuar Rusia në agresionin e saj, dhe këto mos të jenë vetëm një subjekt marrëveshjes mes Rusisë dhe Amerikës, por mes të treja palëve, ku Europa do të jetë palë si në ndërtim, po ashtu edhe garancinë e këtë punë. Kështu që edhe kjo është një pikë, do të thosha e nxehtë për të diskutuar, dhe si që tham, ngjitet për të parë se kush është pozicioni i Rusë. Ambasador, kam një pyetje. Parashikime nuk bëhen dot në këtë situatë, por mendojnë që 24 shkurti i 2026-s, ku shënon dhe 4 vite për vitorin e luftës, do jetë një afat që mund të jetë përmbyllur kjo, të jetë arritur kjo marrëveshje, të jetë nënshkruar, të jemi në normalitet, apo është shumë afër për ju kjo datë? Së pari, unë e thashë, nuk bëjmë parashikime. Nuk fanesh, jam dëshues në këtë pikë, po unë së pari, ajo që është më rëndësishme është të pije dakord për të ndaluar një herë lufta, sepse kjo është vetëm hapi i parë. Po. Asgjë më shumë. Po është hapi i rëndësishëm. Dhe kjo është komplet ndorë të rusëve. Domethënë, kështu ka qenë gjithmonë. Ato kuki që i ka ofruar si Shtetet Bashkuara të Amerikës, si Europa, Rusisë, që me pranimin e armëpushimit fillohen hiqën sanksionet e tjera që do të jenë në vazhdimsi. Rusia ka treguar që është shumë fleksibël në këtë pikë. Kështu që unë nuk do të isha në gjendje të vija afate se kur këtë punë të vazhdojnë. Pas parasysh për fat keq eksperiencën e 3 viteve të shkuara. Kështu që më mirë le të shkojmë hapi se si. Ambasador, duke ndalur pak të plani që le të themi jep më shumë favore Rusisë.